And in each of these areas, we still have room for growth. And that's not a criticism, and it's not a way to hide criticism. It literally is just room for growth. Dhe në secilin prej këtyre fushave ka hapësirë për rritje, ka hapësirë për zhvillim. Dhe kjo nuk është për të fshehur kritikën, por në të vërtetë është thjesht për të thënë që ka hapësirë për të rritur. And we try to be truthful in pointing out where we've made progress and where we need to do more. And you can see that reflected not just in my remarks, but you see it reflected in the comments made by senior officials in Washington. You see it reflected in the annual reports that the State Department publishes. Dhe në fakt ne përpiqemi që të jemi të vërtet aty kur është bërë përparim dhe gjithashtu kjo është përpjekur të thuhet gjithashtu prej zyrtarëve të lartë në Washington, por edhe në raportet tona vjetore. This country has been through a lot. The Albanian people have been incredibly persistent, and your persistence has produced results. Dhe në fakt ky vend ka kaluar shumë. Shqiptarët kanë qenë një kombë shumë këmbgulës, jashtëzakonisht këmbgulës, dhe për shkak të këmbguljes së tyre kanë arritur rezultate. And I think all of us should be factual in looking at how far this country has come. I challenge anybody to tell me that this country is not better than it was in 1991. I challenge anybody. Give me the facts. Dhe gjithashtu të gjithë ne duhet jemi njerëz që shohim faktet, të shohim se sa shumë përpara ka bërë ky vend, se si ky vend nuk ngjason me Shqipërinë e vitit 1991. Në fakt do të sfidoja secilin prej jush të më jepni fakte që Shqipëria e sotme është e njëjtë me 91. And I'm not talking about what people, the commentators on TV like to say or what politicians like to say. I talk to real people, and I hope you do too. You are real people. Dhe në fakt nuk e kam fjalën këtu për ato që thon komentatorët në studio televizive ose ato që thon politikanët. Unë bisedoj me njerëz të vërtet dhe ju jeni njerëz të vërtet. I point out the progress not to say that okay, now we can rest, everything's done, but to say, my God, this country is capable of even more. Por I them këto jo në mënyrë që ne të rreshtim së bëri gjëra dhe të pushojmë, por I them këto për të thënë, o Zot, ka ende shumë gjëra për të bërë. There are areas where we think that Albania must make change in order to become stronger and richer. Dhe në fakt ka fusha në të cilat duhet të ndryshojnë dhe kjo është për faktin që Shqipëria të bëhet më e fortë edhe më e pasur. In order to take your rightful place at the European table. Në mënyrë që ju të zini vendin tuaj me të drejtë në tryezën europiane. And those areas have been very clear. They're clear to you as well, right? There is a problem with corruption. There is. Courts and prosecutors need to be independent. They need to work with integrity. Dhe ka fusha në fakt në të cilat ka nevojë për përmirësim, le të jemi shumë të qartë. Për shembull, korrupsioni është problem. Gjykatat dhe prokurorët duhet të jenë të pavarur, duhet të jenë persona të integritetit. And this is why the United States, together with the European, push so hard on the need for justice reform. Dhe kjo është arsyeja pse Shtetet e Bashkuara së bashku me europianët kanë shtyrë shumë për reformën e drejtësisë. This is also why we push for progress on property rights. We push for progress in making rules easier for businesses to understand, procedures more transparent, so that American businessmen and businesswomen can come to this country, apply, know that they can get the necessary licenses, and have confidence that if they run into a problem, if they run into a contract dispute, they're going to be able to go to court and get a decision that is based on facts, not based on bribes and threats.
Dhe këtë e them sepse në fakt duhet shtyrë për më shumë përparim, për më shumë progres. Si për shembull në fushën e të drejtave të pronës. Gjithashtu kjo do ta bënte më të mundur, do të lehtësonte që bizneset amerikane të mund të vinin. Është e rëndësishme që jo vetëm të vinin bizneset amerikane, por dhe të kenë sigurinë, për shkak sepse rregullat janë të vendosura, të kenë sigurinë që nëse vinë në Shqipëri dhe do të aplikonin për të bërë diçka konform rregullave, do ta merrnin atë. Dhe në rast se ata do të përballeshin me vështirësi dhe do ta çonin një çështje në gjykat, që do të mund ta fitonin çështjen në gjykat për shkak sepse e vërteta ishte në krahun e tyre dhe jo për shkak sepse paguhet rishvet. The United States ose kërcënim. The United States has believed in Albania. The American people have believed in the Albanian people from the very beginning, from 100 years ago. That will never change. And if we thought that you couldn't make the changes necessary, we wouldn't ask you. Dhe Shtetet e Bashkuara kanë besuar në Shqipërinë. Populli amerikan ka besuar në popullin shqiptar që 100 vjet më parë. Dhe nëse ne nuk do ta besonim që ju mund t'i realizoni këto ndryshime, nuk do t'ua kishim kërkuar. We ask you to make these changes, whether it's in justice or in any other area, because we know you can do it. We know you can do it. Don't give up. Dhe në fakt ju kërkojmë që të bëni këto ndryshime në fushën e drejtësisë, por dhe në çdo fushë tjetër, sepse e dim që ju mund ta materializoni, ju mund t'ia dilni mban, prandaj mos u dorëzoni. And as I keep saying over and over, the United States will be with you 100% of the way. We can't be in front. It's your country. You have to be in front. But we will be with you side by side. Dhe sikurse e them gjithmonë, Shtetet e Bashkuara do t'ju mbështesin 100%, do t'jenë pas jush 100%. Ne nuk mund t'jemi përpara jush, sepse Shqipëria është vendi juaj, por ne do t'jemi krah për t'ju mbështetur. Përshëndetje, Ergjys Gjençe, News 24. Zonja ambasadore, a keni pasur mundësi të kontaktoni, të bisedoni me kolegët tuaj në Prishtinë dhe Beograd përsa i përket tensionit të lartë në veri të Kosovës? Dhe a e shikoni ju si diplomate krijimin e asociacionit të komunave serbe në Kosovë si mundësi për tensionimin dhe dhënies së paqes mes Kosovës dhe Serbisë? Faleminderit. Ergjys Gjençe from News 24. Madam Ambassador, have you had an opportunity to contact your colleagues in Pristina and Belgrade regarding heightened tensions in northern Kosovo? And we also support the establishment of association in order to de-escalate the situation. Yeah. What is your take on that? The U.S. position is very clear on the ASM, the so-called ASM. The leaders of Kosovo and Serbia agreed to the establishment of the ASM, but not just the establishment of the ASM. They agreed on a path forward that ends with full recognition for Kosovo. Dhe përsa i përket asociacionit, duhet përmendur që udhëheqësit e Kosovës dhe Serbisë kanë rënë dakord për këtë. Ata kanë rënë dakord sepse në fakt kanë rënë dakord për rrugën përpara e cila do të përfundonte me njohjen e Kosovës. I don't think anybody needs a reminder of how much the US believes in Kosovo. Nuk besoj vërtet që njerëzit kanë nevojë që të rikujtohet se sa shumë besojnë Shtetet e Bashkuara në Kosovën. The affection that we have, the commitment that we have to an independent, sovereign Kosovo. Dashuria që ne kemi, angazhimi që ne kemi për një Kosovë të pavarur dhe sovrane. If you need proof, I would recommend that you just look a few years back. Edhe në fakt nëse keni nevojë për prova, do t'ju rekomandoja të hidhni syt prapa disa vite më parë. The issue is, what are the steps and the sequences by which both parties move forward together? Në fakt çështja qëndron cilat janë hapat, cilat janë sekuencat që duhen ndjekur në mënyrë që të dy palët të lëvizin së bashku, të lëvizin përpara. And this is a time when leaders have to put aside a little bit of ego and think about the national project. Think about who your friends are. Consider a little bit the advice of your friends, your genuine friends.
Dhe në fakt kjo është koha që udhëheqësit duhet të lënë më një anë egon e tyre dhe të mendojnë në fakt për atë që është krenaria kombëtare, të mendojnë për atë që u thon miqtë e tyre, dhe të marrin konsiderat ato që u thuan nga miqtë e tyre. Okay, last question. Dhe kjo është pyetja e fundit. Zonja ambasador Ervin Koçi nga A2CNN. Pas 3 vite gjysmës shërbim në Shqipëri, a konsideroni të përmbushur misionin tuaj dhe a do të avijonin punën për Shqipërinë edhe në Departamentin Amerikan të Shtetit? Faleminderit. Ervin Koçi from A2CNN, Madam Ambassador, do you consider after 3.5 years in Albania complete your mission here, and will you consider it in your next assignment in the Department of State? Will I consider what my next assignment in the... Për çfarë e keni fjalën për punën time të ardhshme në Departament të Shtetit? As a diplomat in the Department of State or also in higher positions? In my next position, I will have responsibility for all of Europe. Në fakt, në pozicionin tim të ardhshëm, unë do të kem përgjegjësi për të gjithë Europën. And that includes Albania. Dhe kjo përfshin Shqipërinë. So I'm very happy about that. Dhe për këtë jam shumë e kënaqur. Maybe not everybody is happy about that, but Ndoshta jo të gjithë janë të kënaqur për këtë, por unë jam e kënaqur për këtë. And you know, the truth is, from a very personal point of view, Në fakt nga këndvështrimi vetjak, e vërteta është kjo. as I said before, I've been very touched and changed by my time here. Sikur se shpreha edhe më herët, vërtet jam prekur edhe jam ndryshuar nga përvoja ime këtu. And whether I come back to Albania or not, Albania will always be with me. Dhe qoftë nëse kthehem në Shqipëri ose jo, Shqipëria do të jetë gjithmonë me mua. So let me just say in closing, the reason I wanted to pull together this press conference, Dhe në mbyllje më lejoni të them arsyeja se pse dëshiroja që të kishim së bashku të konferencë për shtyp, to do it live, to not preview questions, që ta bënim atë live, ta kishim pra në mënyrë të drejtë për drejtë lidhjen, që të mos kisha shqyrtuar pyetjet që ju do të bënit, is to remind everyone është që t'ju kujtoj të gjithëve of the critical, essential role of a free, independent media in any democracy. T'ju kujtoj të gjithëve për rolin kritik, thelbësor, themelor që një media e pavarur ka në një demokraci, në një vend. Media outlets may be a business, but journalists have a responsibility. Portalet mediatike mund të jenë biznes, por gazetarët kanë përgjegjësi. And this you have heard from me also many times during my 3.5 years here in Albania. Your job, we all have jobs. Your job is to ask tough questions on behalf of the people. Dhe në fakt e keni dëgjuar këtë prej meje gjatë këtyre 3 viteve e gjysmë në Shqipëri. Puna juaj si gazetar është që të bëni pyetje të vështira për vendin tuaj. And my job, it's the job of any senior official, my job is to try to answer as truthfully and as fully as I can. Now, we all have techniques. Sometimes I don't answer the question that you ask. I ask a question that is slightly different. But I face you because you represent the people, and I respect you, and I honor the role that you have in this democracy. Në fakt puna ime dhe puna e çdo zyrtari të lartë është që të përgjigjet pyetjeve me vërtetësi dhe gjithashtu plotësisht. Sigurisht duhet thënë që secili prej nesh përdor teknikat tona, ndoshta mund mos I përgjigjemi pyetjes në atë formë, por mund t'i përgjigjemi dhe japim një përgjigje në një formë tjetër. Por e rëndësishme është që japim përgjigje. Dhe arsyeja është sepse unë ju respektoj sepse ju përfaqësoni njerëzit, përfaqësoni popullin dhe për këtë ju respektoj. Thank you very much. Ju falenderoj shumë edhe një herë. Kim ndjekur